Përshëndetje banor. Këto janë mesazhet e mia për secilin për juve nga jashtë. Adret dhe Ilirianës i them vazhdoni me lujt lojen që ashtu që shjeni. Tregojeni atë anën e mirë pozitive të jujen edhe gjithmonë anën artistike që e kene që unë një du shumë. Albës i them shfaqe mirësin që e ki, je shumë e mirë edhe mos tanin për kërkon. Lerando si them, e di edhe besoj shumë të ana e mirë e ti, kështu që nëse ai vazhdon me qenë djali e dëpum, djali mirë i sqellshëm, besoj që mundet edhe me fitu. Santjane si them, të kom pa prej fillimi si një alfa femër, edhe kur mos lejo me ta ullë dritën, as një mashkull, as buci mrena. Buci të them, bye bye buci! Lëmbardë të them kushere mos ma merë ftyrën. Ti e fitove në fakt një qmim tashmë. Bonu maj mirë se sa që je. Shqipës të them vazhdo që shje. Je shumë e fort me debate, me argumentet forta dhe shfaqe ma shumë atë anën e mirë që une po besoj të gjithë juve, po edhe të ti e kompanion shumë të mirë. E donë si them që je edhe ma fani prej jashtë, vazhdo me qenë e dona që je, edhe ta uroj suksesin. Qka i them Ardit dhe Mirdonit, janë djemë me shumë vlera, janë artistat pa pom, unë i kom shumë gjanë edhe se s'kena pos në shta shumë mundësi me najtë shumë bashkë, po gjithë sësi i vleshtoj pa fund edhe ju uroj shumë suksese. Kaderit i them, shfaqi vlerat e tua, fol pak ma shumë, fol tregoje anën tonë që je shumë e mençme edhe mirësjelljen që ke vazhdu me që ke pas gjithmonë edhe ta uroj çmimin e parë.